Përshëndetje miq, përshëndetje miq kudo që ndodheni. Përshëndetje publikun në sallë dhe ju që na ndiqni nëpërmjet ekranit. Ja ku i takuam sërish në këtë maraton të qeshurash, në këtë spektakël humori për të gjithë familjen, në Fustanella. Edhe sonte kam kënaqësin t'ju them që do t'ju presin shumë surpriza. Një nga surpriza do t'a zbuloj unë tani. Është bashkëprezantuesja ime, një super vajzë, një super këngëtare, Inis Neziri. Mirë se ju gjej, faleminderit për të pritje kaq të ngrohtë, edhe jam shumë e lumtur që jam sot mesin tuaj. Në fakt, Inis, edhe unë jam shumë i lumtur që të kam sonte për krah. Por po, stafi, publiku, shumë energjik sonte, ë? Po pse si kujtove ti? Skena fantastike si gjithmonë. Patjetër. Po edhe ti jam aq e ke veshur shumë bukur sot. Pristi, pristi, urdhëroj edhe një herë. Edhe ti që ke veshur shumë bukur sot. Patjetër. Apo i kishen skenarti, gjitha këto edhe... Ja, i mësave përmëndës. Jo, më jo që skenari, e kam seriosisht. Ta apë edhe me firmë, po deshe. Jo, jo, të lutem, Inis, vetëm firmën mos ma përmëndë. Të lutem se na bëjt mishi kokër sa erë përmëndim firmën. Shke, mërë, shke. Po, do të gjej belaja nga spaku, po thimë. Mos përmënd firma, fare, fare, nga spaku. Po, që pun kam unë me spaku, në? Mo, i s'ke pun ti me spaku, po mund t'ke spaku me ty? Mos hidh firma në asnjë vend, edhe ju e po va them. Mos hidhni firma në asnjë vend. Fare, fare. Ore, po unë kam firmosur. Qa ke bërti me? Kam firmosur. Ku ke firmosur ti? Në market, një faturë. Qa bleve në marketim? Ujim. Po 500 lekë nuk ishe të vogla të ebe, do paguaj me kartë? Po ja, pasi kisha, qa të bëjë? Po si firmosim, pa ju i mund të këthet farmak ty, se mund të këtë ngritur në një kurth, edhe na vjen spaku këtu tani, në ndërpret emisionin, në ndërpret gjitha po... Po, ovisi, mos e te pro tani të keqe. Po që mos e te pro, ima ata për i marin radhë dhe gjithë, ti më thua, mo mos e te pro, mund të na vjen këtu, do në ndërpresin emisionin, noj nisë. Nuk vjen spaku për mua, jo. Po e di kush vjen? Një super editorial, nga Vis Saliasi, skena për ty. Kam parë një ëndër të frikshme më brëmë. Me spak. Jo, nuk ndodhi gjë. Ose më sakt, inshalla nuk ndodhi gjë deri në fund programit. As nuk e mbaj mend fare se çfarë ëndër ishte, po që ishte me spak ishte. Ç'është bërë shumë, ne është bërë spaku si gogoli prallave dikur. Po kemi frikë. Ora ka shkuar frika nga spaku, ka shkuar deri në palc. Nuk po firmosin me njerëzit, mor. Kan frikë të firmosin. Na, shtat. Në qovë se shpreja atyre ishte i shkonin 7, tani nga spaku ka vajtur 77. Gjyshja ime, ka 9 muaj që nuk merë pensionin, vetëm se ka frikë të firmosja tje ke posta. Po, ikë mojnë në i thash, ikë mojnë meri ato lekë mojnë se janë të tuat. Ja, marë biru, unë të firmosë atyete, unë dhe firmën, edhe takë më vjen spaku më merë. Jo, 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 larkë qofta, nuk i duat ato lekë. Po, meri o nëna, i thash. Meri mëj se ke punuar gjithë jetën për ato lekë. Meri mos ja lërë shtetit. Ja, ma birë, të firmosën të më marri spaku, tha, e të më lëri në një dhomë me Sali Berishën. Upo, s'kebi moshtër. Ma dje sot, as nuk po martohen të rinë, se kam frikë të firmosin. Se firmë është dhe ajo. Ma dhe kjo firma e martesës është dyfish frikë. Se frikë nga spaku, po frikë edhe nga gruaja. Se... Aty janë, rotë më rotë janë për frikë, si spaku si gruaja, se të dy, si spaku si gruaja, po të thanë një herë, e, hajde që këtu, hajde, po të thanë këtë. Kemë baruar punë. Ure, s'ka më malkime sot të tipit e gjeç nga se pretë. Jo më jo, po ka rënë fuqia e këti malkimi, se sot e di edhe nga të gjenë, e di dhe nga të pretë, nga spaku. Nuk ka malkime sot gjeç belan, gjeç spakun të thonë të tjerët. Nuk thonë të tjerët të kam lënë zotin, të kam lënë spakun. Po pja kafe me një ngushëri, dje, edhe në mua bete si për më thotë, o vishë o tha, e more vesh për vlajnë tim, ka filluar punë në spak. Qetësi. Për 20 sekonda në atë lokal kanë hyrë media, politikanë, qeveritarë dhe opozitarë.
biznesmen, kanë hyr hallexhinj, kanë hyr lloje soi njerëzish, dhe të gjithë rrethuan kushërinë tim, e kapnin ca nga supi, ca nga krau, ca i puthnin duart, erdhën me qese, me dhurata, me oferta për ta korruptuar. O vllai, do ta ndihmosh çik vllain, do thuaj çik vllait aty ke spakut, ta ndihmosh, po tjetër fut dorën, jep, do t'jap sa t'uash. E çmend në kushërinë tim, e t'meruan. Ndërkohë në gjithë të kakofoni e pyet njëri, "Ore, shoku tha, po ç'a punë bën vllai yt aty në spak?" Po, mirë mbajt, s'është i shkreti tha. Regulon ai brav, tha, ai saracinesc, tha, kur dhe duan ata, ka ishta nuk është se kam në një post të rëndësishu. E mbi, tha njëri, brav, brav, saracinesc, saracinesc, tha, sa pa gjë, tha, më mirë është, po, a i ndërkohë, tha, është bravën duke e regulluar, prokurori këti nga ana tjetër është duke shkruar, një laf e dëgjon, një laf i shkon, do tani mo qikë vlajnë, tha, për një gjë se kam njallë aty në spak, tha, t'japu një kafe. Dhe aty kuptova që frika Cmeri për spakun, nuk ka prekur vetëm firmat, por ka prekur njerëzit mendjen. Sepse në mes të gjithë këtyre njerëzve, ishte edhe një zotri, zotri i thjesht, punëtor, hallexhi. I thash, po ti çdo këtu më rbun. A ke bërë gjë, i thash. Ja, babë, tha, qa kam bërë, tha, s'kam bërë asgjë, tha. Po kur s'ke bërë gjë, çdo këtu më rbun, i thash. Këtu vin ata të korupcionit të lartë, ti çdo. Ko ti gjau në babë, tha. U kam frikë, tha, se kjo spaku do na i fusi me neve më shumë, tha, që s'kemi baj gjatha. E mi qita të, unë i gjethe me bindjen. Nuk ka spak që e kap, se është vetë spaku i humorit qiptar, dhe ajo është fustanella. Tani, spaku, spaku meret me çështjet e larta gjyqësore. Kurse me këto çështjet e ulta, po shumë të rëndësishme, meret Llazina dhe Kozeta. Të shohim njërë se ç'ndodha ndej Llazina dhe Kozeta. Llazina, hajde se po na presi në zyrë dy peshq. O, sa mirë! Po, këta po, da kemi, se vetëm në ndrë kam gra. Dreq, hajde se me sigurit duhet kënë ardhur. Po. O, përshëndetje, zotrinj, si jeni? Përshëndetje. Llazina, përshëndetje. Folën qik, zotrinjve. Po, ti thej që mëra presin dy peshq, moj. Po, po, shumë, dreq, pusha. Zotrinj, që mirë ju soli këtu? Mua, më soli kërën e zorë. Shko si është puna, moj zonjë. Zonjush, se ishe pa mërturë. Dakor, dakor, zonjush, zonjush në regu. Të shi, unë edhe këj jemi vlezër, edhe kemi nënë në azil. U sa turpë. Pa pusho, moj pusho. Po, edhe... Dhe problemi, moj zonjë, që në këtu, që këllaj maskaraj këtu, nuk paguam pjesë që i takohën për nënë në azil. Po, dhe paguaj, ore, shke, dhe paguaj. Po, kërë dhe paguaj, shke. Po, dhe paguaj, ore, paguaj. Po, kërë dhe paguaj. Po, bëllar, më të thënë. Se e kam gjuar unë këto deklarata, do të paguaj, do të paguaj. Pra ndaj sola këtu, që ta japësh me shkrim. Se je maskara, po, se je maskara. Ta japësh me shkrim këtu, që po kënjë dhe prapë të avokadja, unë do të të jetë në gjyqë. Për ndarjen e nënës. Po pse me tort ish nëna që ndahet kështu? Po pusho, moj, për ndarjen e përgjegjësisë ndaj nënës. Po, atë duam, atë duam, po. Po, atë thonë. Shumë mirë. 200 euro. Po, patjetër. Me që keni ardhë tani në prag të festave dhe përfitoni nga oferta me 250 euro. Po, patjetër, po, patjetër, ja, si shumë. Po, një sekondë, se nuk është nevoja ato të paguajmë para, se ne jemi vlezër, do të merremi vesh me fjalë. Po, shme fjalë, se nuk merremi vesh ndryshe me ty. Po, bo! Jo, jo, këtu flasi! Po, bo! Ti po të po, bo! Po, vazhdoj që do të çaka. Doni të bëni deklaratë? Po, patjetër. Më jepni kartat e identitetit. Po, po, dale njëherë. Ty jap unë ide. Që është ndani nënën? Hojër! Po hojër e jemi! Mbaje një shpi! Nuk e ke kesh në jonë, nuk e ke fërë kesh! Mbaje ti nënën! Jo, në shpi të ambash ti nënën! Po dhe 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 ambash ti nënën! Ua! Pushoni! Tani, do t'a bëjmë apo do t'a bëjmë? Po fjetër, gjo! Atere, atere, atere!
para se të nisi më jepni lekët se mua nuk më punon kompjutri pa lekë. Patjetër, lekët ja ku ke, se unë për nënën. Faleminderit. Unë për nënën bëj gjithçka. O, po kur bën gjithçka ti, pse se merr nënën në shtëpi? Pse se merr nënën? Për shkak të ç'është problemi? Problemi është që un gruan e kam 7 zonë, e kupton? 7 zonë. Po, se ne ti nuk e lëm dot gruan 7 zonë. Po kush po pengon? Kush po pengon? Ore, dale një herë. Ti do balenën të kishe 7 zonë, do e gjenje një cop vend për nënën në shtëpi. Po nuk është problemi te hapësira e vendit, moj zonë njërës. Problemi është që nusës time, që është atë zanë, i përzihet gjithmonë kur shikon nënën. Pasaj po! Ua, ku përzihet, pëse në trut e kokës! Po, pusho, moj treq, pusho! Gjëri njërëzit të flasin! Dakord, në regull, se po mire me këtë tjetër. Aja, dhe këtë dhe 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 Pse kështu? Se nuk shikon dot nënën. Nuk e shikon dot. Pse? Sepse nuk e shkon me frigoriferin. Po mirë re. Ju ndroni frigoriferin. Pse heq nënën ti? Heq frigoriferin dhe ne mamuan. Po, jo, nuk është shumë i drejtë. Do pushosh tani do mlesh të bëj punën? Po pse me punish qo që të largojnë njerëzit nënën nga shtëpia? Nuk e kupton ju ignorantër që nana ish presoni vetëm bot që ju do pa interes? Dhe... Edhe ka plot njerëz në bot që do jepni gjithçka për ta parë nenën qoftë dhe një herë, kurse ju jepni gjithçka që mos ta shikoni. Palavra. Do vini ta shikoni kam për përpilimin një? Po, një sekund, një sekund se po mbije telefon. Një sekund, më falë, po. Alo? Po, unë jam. A, nga azili telefononi. Nëna është shumë smur? Është në ditët e fundit? O, më prisni atje, më prisni atje, ja e, ja e, ja e. E, dikte, gjo, fshje këtë deklaratën që bërë edhe një këtu, edhe më përpilojnë deklaratë tjetër që thua edhe aty konkretisht që nëna ka lënë një testament edhe tokën në le mua. Jo, e, i gati, i gati, i gati, jo, e, një sekund. E deshet i atë? Po, po. 500 euro. Jo, sa duash, po, i gati, ti, jo, jo, dej, i sa shuri pari. Shiko. Ato deklaratën do apo për mua? Në, do të marrë mua të gjithë. Kozeta, ata dashun i parë, ata dashun i parë. Po, ata dashun i parë, mos më bëni mua. E, në nuk kam bëtur unë, në kam bëtur unë, okay? Në kam bëtur unë, mos më thuaj. Zi janë për pasuri dhe nuk e kuptojnë që në këtë botë kalimtare pasuria e vërtet është dashuria. Të dashur miq, kemi mbritur në një moment shumë të veçantë të spektaklit tonë. Kam kënaqësinë të intervistoj një artist të madh, një artist shumë dimensional. Ai është një super këngëtar karriere, super aktor. Zonja dhe zotrin, ftojnë në skenë Frederik Ndocin. Faleminderit. Ju ftoj të ulemi. Në shtëpi tonë. Po. Ti u sjell ndonjë kështu në illokum, ndonjë gjë? Ai ke gjata apo trosha? Katrore. Okej. Frederik, faleminderit që erdhët. Okej, mirë se u gjeta. Karriera juaj është shumë e gjatë. Është e mbushur me projekte të ndryshme muzikore, filmike, teatrale, por neve do të veçojmë një sketch. Një sketch që ju e keni realizuar bashkë me të madhin Tano Banushi, ku ju keni qenë ideali që bënte mobiljet, ndërsa i madhi Tano Banushi luante rolin e doktorit të korruptuar. Ndërkohë shohim dhe foton aty. Wow. Si, pasem qenë si Marlon Brand. S'kam dhe shumë, se gjithmonë, ai pse kanë dhënë sa leshra i kanë dhënë. Jo, sa leshra po, po rrudhat. Ja, ja, më nuk... rrudhat ka, ka hekura që i korrosin, po ndër mua ka korrosur Zoti. Mund ka hekur Zoti, faleminderit Zotit. Në çfarë viti është luajtur ky sketch? Ky ka qenë material i Tano Banushit. Ai ka shkruar vetë. Po. Edhe është vit i ri, ka dhënë ngjarje shumë interesante. Viti i ri 84. Edhe unë isha pjesë e stadës Shkodrës si aktor. Kisha shumë materiale, edhe për shansë u bo materiali parë kë. O këton edhe kë ngeli, sepse sa mbaroj materiali një ish drejtori televizionit, jo i radio televizionit, i pasaj u bo demokrati malë, shumë, e tha, po ty kusht ka fut të thënë radio televizion? Në nërmarin, rruga ura. Më sallat. Pa, rruga ura.
Tha, jo, ty s'do të vish të interesat, thirë polis, hajte këto, një rinë në përkate polisit, ke prasysh? Vjene, merë këtë, thot, s'ko të hoteli, marrin valigjen, ma shoqo të entrën, kur t'ikin të do këthesh mraba. Pra, isha kulak, se dija. Frederik, si ka qenë atere eksperienca juaj të punonit në estrad, në teatr? Spari, si aktor, të mbarë shkollën e lartë, të shkosh në estrad, ishte ne që vinim shumë të me, kështë Marlon Brando, si shkodion, Galileo, ose Gary Cooper, në duke të shë një rrimë, ke prasysh, po ku shkova aty pashte një kolektiv shumë interesant, ku dijet në stradë nuk ka me fakultet artësh, janë njerës që vinë nga klasa punëtore, kështu ishte në vëdhën... Po, njerës talentuar nga klasa punëtore. Talentuar, mi po sot më tepër preferoj njerës të shkojnë me komedi ose për në këto aktor të ri për shembull. Se sa të shkojnë në teatr, e të rinë aty në pritjet në rol. Është pak më komerciale, është pak më, domthon, më e përqafueshme nga publiku, më lehtë e aty kishte elemente për shembull si tanë një njerëz që absolutisht ruaj respektin më të madh derisa ti më thosë. Njëri i super korrekt në tanë sensit. Ishte edhe organizuar, po domthon se kemi thonë që ka komunista fisit, edhe po thona pisit. Po kë ka qenë domthon model i njerëzit. Shansi sot që edhe derën e studios ta kishe përballë studios ti dhe shikoja komplet rekuizita, ai nuk kishte ku sillesh në vend. I ruante gjëra shumë në mënyrë sistematike që mbaronte skeç hiqte atë merrte tjetër. Pasi kur mbaronte puna i rritë një orë për t'i vendosur prapë në rrap për nesër. Pra ishte njëri shumë, ishte, domthon, domethënë një prind shëmullor, njëri shumë i rregullt edhe në jetë me pigojtë e pinte, por kur nuk ishte 50 shfaqje. Po, po, po. Kur që ne kishim ndonjë njerëz edhe miq, për shkak që pinin edhe para shfaqjes. Që pinin 5-6 gota për para shfaqjes, se një në pesë. Kishte kështu gjëra të rënda, po raki, punç. Atëherë, Frederik, me kënaqësinë më të madhe do të ndjekim skeçin për cilën folëm tani dhe rikthehemi sërish këtu me Frederik Ndocin. Ha Skënderi, urdhë Skënderi. Gëzuar e për shumë vjetë. Gëzuar, faleminderit shumë. Gëzuar, zhuta. Gëzuar, shumë. Gëzuar, shumë. Gëzuar, shumë. Gëzuar. Tano, po la bëndo një numër përshë. Me gjithë shefa Skënderi, po... Kishte me mu nevojit një bluzë nga ato të mjekëve. Po si për një bluzë? Po, ha! Ja, po e ka shumë që da. Amin. Shumë faleminderit. Bluzë mjeku nuk kemi. Por kemi bluzë. Në kuzhinë. Një më e grupë është fatë e kuzhinës. Hajde, hajde t'i djelësh. Hajde vishu t'i djelësh shpetë e shpetë dhe pak shpetë se presin edhe t'je pas dhe. E ti ma e djelësh edhe t'u, t'kam vizitu me kujdes, jesh në Shikok Ramos djelësh. Hajde anit lutem. Interesant. Qëfar punë e bënd t'i djelësh? Jo marangoz. Si të fejë marangos? Marangos, bile marangos specialist. Kështu? Të më thonë një punëtor? Në mos dhe. Ha, tërë kujdes dhe lesh, po. Ne me klasën punëtore du të bëjmë më shumë kujdes. Zvi shodhe një herë. Zvi shodhe një herë. Kujdes, avash, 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 Zorë dhe të gjallësh. Mi, mi gjallësh. Atë kujtohet dhe se mos ke kalu në i brëshit letë këtu në i djersitje. Nuk kujtohet, e? Po mirë, në ato koltuqet si janë në turizm këtu, dhe ti punosht ti? Si janë në posio bile edhe bufe po desh. I punan bukur, e? Avash, avash, gjallësh. Avash, avash, lutem. Po në ato, që janë ato divanet këtu me sfungjeri, punan ti? Po si jo, bile edhe korniza artistike. Ashtu, korniza, hape gojen pak. Po korniza artistike? E, mora vesh, korniza artistike, hape gojen pak. Ashtu dhe shumë mirë. Po në ato djeloshë, në ato këtu, që hapen e që mjullë. Ato, tavolinat dhe ato. Po si jo, për 12 persona, për 24 persona, për sa doni persona. I punon, ne? Një djelosh, i e që giftohën, po vishu, vishu, që mos të aftofesh më shumë. Vishu, djelosh. Avash, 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 avash. Tani, më thujë ti mu njeri, si do të mi punosh ti mu me luster, apo me këtu me rimesër? Si të rëndoni ju. Mirë, në një katalog të mirë, besoj, kenë shpija. Si diskuta? Mirë. Djelosh, si fillim, do t'japim 3 ditë rapor.
Pastaj në qofë se nuk arrin, do më thamë ti performoshe, do më thamë në qofë se nuk e njën vetën mirë, vjen edhe një herë, qofëm edhe një herë, ta që kemi mundësi, tri herë nga tri ditë kemi mundësi. Ashtu dhe, më falë djallësh në regullë. Po, po nga ato, që janë ato, këtu, me dy kapakë, që janë në dëllap, që në murë për kuzhinë. Pas, kontra bufet kuzhinë. I punon, e? Mas e diskota. Po në regullë, fort atër, ne pas kemi mundësi me t'kalu edhe në komision me kësër. Do më thanë, din t'i punosh, din, e? Si jo mërë biledi, të bëjë edhe shpejtone. Jo, për atër nuk kam nevoj se s'kam vend se ku i dhe. Frederik, një skeç. I përkryer le të themi, me gjetje artistike, po, përkohën gjithmonë shumë i bukur. Jo, edhe sot në faktikisht është aktual. A sot përshtet xhaketa? Ajo kollarja si shtroi tavolinën. Si e shikoni veten tuaj pas aq vitesh? Po thu si shikoni tani fiziologjia? Si gjithçka. Jo, si fiziologji nuk është se kishit në ndryshim të madh, jo. Janë kujtime një herë që të krijojnë domethënë një lloj përlotimit në hershje ose konfike drita, sepse është konsumohet jeta shumë shpejt. Po faleminderit Zotit që kam met ky material. Shumë tjerë nuk kanë met. Kam punu disa vjet me estradën e Shkodrës, pastaj mori forma ajo të kënduarit që u bëna pak më precioz tek kënga. Por do të thoshë për shembull në krahasim me humorin që bësh atëherë me sot, normal që ka... Atëherë nuk guxonim do të bënim humor me seks. Kurse sot nuk guxon mos me bë humor me seks. Jo gjithmonë, por tematika të ndryshme. Tashmë në atë fazën e seksit kam kaluar ti, a din. Do thoshë që... Ajo plejat, artistash, pa përfshi mu, sepse unë nuk kam qenë i mallë sa këto kolosat, që i pa amatë artistë të popullit. Edhe pashtë edhe figurën e të ndjerit Zef Deda, Mark Lilkuna, i nuk jetojnë ma. Pra, dhe dhe në ty të lanë me dishru, sepse po mbyllët kjo cikli i busjeshjes. Edhe brezi ju që keni lindën mas 95-es, në prak të këtëre firme piramidale, është i rrezikum, sepse nuk e gjeni ndoshta veten tek kjo që është thjesht e shkurë të është material, dhe në gjerë një konkluzion, sepse sot nuk i duhet kërkuj asë aty në nalt, asë aty në poshtë njësë dhe dukuar, duhet njësë i binë pare në shpi. Pra, dhe më dhënë, kjo është një loj fenomenit social që nuk ka për të qëtë vetëm, sepse është në njërë geometrike levizja e baterikësit different way, dhe zhvillimi edhe nevoja është different way. Po nga ana profesionale, qëfar do kishtë ndryshuar ju tani nga i Frederik atje? Nga nga profesionale në interpretim, ose nuk e di, në qëndrima, nuk e di. Sot përshëm, do kishit ndryshuar gjë, apo? Do të kishit rritë pak grotesku në dhunë. Që dhunë të zjerja kuinë, si zjerë, a i shkretim, ashtë paracita i doktori naiv që ka nevoj për një korupcion të vogël, po sot korupcioni është maja icebergu tu, me këtë që ashtë sot. Do kishit përkeni qikë ma është tu, përshëm, kërë thot, a boni do lape, do të shë bëjmë edhe kështu. Bëjmë edhe portmandon. Edhe me rëshqiti, ja kështë të derje këte. Por me kalu qikë grotesk. Por në atë kohë nuk kisha që confidence, nuk kisha që aktorin malë, nuk i bëjë do këto gjëra, sepse runim limitet, runim masën sensit, sepse unë kishe atë njërën pozitiv, njërën klasës që shte... Që ishte tipiko heroj social. Njërë ju i di fring, i di shkatë fort, që përshamë unë gjithë monë në rinmanje, i aktorit malë të në banushi, pap dekshme. Ashtë një skeq ku thotaj, edhe unë kam lujt filma. Ku po, i thotaj, me gjithë men? Po, thot, atë kujtuat komisari dritës? Po, ku jetë, dhe që katë personajnë, dhe pes. Unë ishe drita? Ja, atë kujtuat skena të dritoni me rudinën, atë të aja skena pak në akshoma, të që e kapë dhe dora kështë afrojt, pa. Po, ku jeti aty, pa, ku jeti aty? A shi qenë që, pa, a qenë jam unë. Pa, një ajak batu dhe ma bujë që ka po, ta në për mu më shumë, e më ka me gjithmonë nënë, sepse, më dhanë, e fut vetin dhe këtë këj humor që batute qëhet, humor batute, që ma të qeshim ne, në atë ko, ose pse vjenë vonë,
ose kur i thot drejtori, një drejtor kishte më lavdit normalin, shumë një sallë, edhe po thoshte bërsoleta. Mirë po, asnjëri, të gjithë po shkrihen gazet, një në rreth po arritë këtu. Shifte të që gjërë, më këtë, një pes bërsoletash, drejtori thot, më falni, zëtë një, zëtë ju, pëse nuk qeshni? Këtë qëtë në kam thëmë, më falni, thot, unë nuk jam nga kjo ndarmarje. Nuk e kishte frekë silvilizmi. Atëherë, të nderuar miq, do të ndjekim tani skeçin e risjell nga trupa e Fustanella Show. A mundem nëse, po, me vlerësuar që ose bëjnë më mirë se na? Po pa tjetër, ne do të rikthehemi sërish me Frederik Ndocin për të dhëmë vlerësimin e ti për këtë skeç. Hajde, hajde, hajde djalosh tani nxito, vishu pak shpejt të lutem, se po presin në radhë, po presin të tjerët, hajde. Po mirë mërë doktor, po desha të të thoja... E di çfarë do të më thuash djalosh, e di që do raport. Po pra dhe për këtë pun duhet vizitohem se... Po më vjen shumë keq për djalosh tani, unë të vizitova shumë mirë, unë të vizitova ty me shumë kujdes, po nuk kam që të bëjmë mërë djalosh, ti e shumë mirë, ti e shumë i shëndechëm, ti e si kokra molës, prandaj hajde, hec tani djalosh, hec. Dakord, mërë burë, dakord, sigur. Ku punoje ti, djalosh? Unë jam drejtor, drejtorie. Drejtor, drejtorie? Në ministri, po deshe. Ashtu? Edhe qëfar punë e bënd ti atje në ministri? Specialist. Specialist? Po. Edhe qëfar specialisti? Ja, këta s'di unë, po... Nejtë, që në cika? Si mërë nuk e di. Ore, qëfar punë e bënd atje në ministri? Jam sekser. Po, sekser, specialist. Ashtu, ha? Po, specialist, specialist. Po, kur të them specialist... Do të thot që ti je punëtori daluar në këtë fushë? Do mos do. Ashtu, vërtet. Po. E po, djalosh, të lutem shumë, sepse unë për punëtor të daluar si puna jote, kam shumë respekt. Të lutem zhvishu dhe njëherë, hajde, të lutem shumë, hajde, duhet që ta përsërisim edhe njëherë vizitën, që të kontrolloj pak, më me përqëndrim, pak më me kujdes. Hajde, zhvishu, djalosh, zhvishu dhe pak, të të shojmë edhe njëherë tjetër me kujdes. Hajde, djalosh, të lutem, hajde, merë frym, djalosh. Bravo, shumë mirë. Bravo, hajde, djalosh edhe njërë tjetër, pak më thell, ashtu, shumë mirë, djalosh, shumë mirë. Tani, djalosh, të lutem, kollitu pak, djalosh, hajde, kollitu, kollitu, ashtu, kollitu, kollitu pak më shumë. Nuk ka problem, djalosh, nuk është asgjë, më digjo pak me kujtës, digjo, djalosh. Mos ndoshta ti për para disa kohësh ke kaluar ndo një bronshit të vogël, apo mos ndoshta pa dashje je djersitur edhe je ftohur duke numëruar lekët. Kjo s'më kujtohet, po edhe në base, edhe në base. Ashtu, edhe në base, po. Ore, djalosh, më digjo pak tani. Ti, i di ato negocimet për rritje posti, i di ti bështi ato? Sigurisht që ti... Ashtu? Edhe shef pavioni po deshe ti të bëjë undi... Ashtu? Vetëm se... Mos u shqetso, jo, mos u shqetso. Mos u shqetso fare, djalosh. Të lutem iqi pak syze, djalosh. Të kontrollojmë syrin. Të lutem iqi pak, iqi. Ashtu. Ore, djalosh. Po, ndo një këshu ndërmjetësim, që unë të kemë mundësi të marë ndo një leje për ndo një farmaci private, a mundesh të bështi, di të bësh këtë punë, a? Bro, qa të dush ti, edhe klinik private, spital privat, bëdë, vedem se... Ashtu i ditë gjitha të këto, a? Jo, jo, dakor, dakor, mos u shqetëso, të lutem, djalosh, hape pak gojen, hape pak, a, shumë mirë, ore, djalosh, a... Ore, ke parasyshti se që janë ca tender atje që japin për mirëqënjen mjekësore të popullit, të populatës, ke ndo një mundësiti që të kapë mund atje ndo një tender këshu, mundesh? Gjëgjë më një, mos u shqetëso fare, djalosh, është, jemi shumë në regull, djalosh, atere nuk ke absolutisht asgjë, djalosh, ke vetëm një ftoje të letë, ja dale të të ndihmoj unë, që të vishu, djalosh, që të mos në aftohesh më keq, djalosh, shumë mirë. Digjo, djalosh, jemi shumë në regull. Djalosh, tani,
më thuaj pak cila nga këto kërkesa do t'jetë më e lehtë për ty që ti të negociosh për mua, për me ato shefat atje lart. Si? Cilën të duash ti? Vetëm jo, mos u shqetëso për atë. Dëgjo djalosh, unë kam me qef të madh, kam klinikën private, edhe tenderin. Mundesh ti të flasësh me ata lart për këtë? Po për gjë, vetëm mos u shqetëso fare, mos u shqetëso djalosh, ja tani një minutë, atëherë djalosh. Si fillim, unë ty do të të jap 3 ditë raport edhe 3000 euro. Jo, pse? Jo, mi, mi, dakord, djalosh, mos u shqetëso. Pa nuk jam dakord me. Jo, dakord si për fillim, pastaj në qoftë se ti, nuk do të ndihesh mirë, me këto që po t'jap, atëherë ti do të vish përsëri, për një vizitë tjetër që unë të shoh, e curin e shëndetit tënd. Neve do ta rregullojmë që unë ty, pastaj në qoftë se ti do të kesh avancuar, pastaj në qoftë se ti do të kesh rezultat, atje tek ato negociatat e tua dhe ato do të jenë të shkëlqyera, atëherë unë ty do të t'jap 30 ditë raport, edhe 30.000 euro. Kaç, kaç kemi mundësi? Tu shtofshin të smurdh inshallah, ozot. Të lumtë, të lumtë goja djalosh. Të lumtë goja, ore djalosh. E, vetëm se... Jo, mos u shqetëso fare, mos u shqetëso. Falë se më shbërves kjo. Jo, s'ka problem, dëgjo pak djalosh, se unë kam edhe një merak tjetër. Tani përveç të gjitha këtyre, si t'ja bëj unë që të marr leje për të hapur një universitet mjekësor privat? Shumë e thjeshtë, vetëm se... Ashtu? Mos u shqetëso, do me thëmë, e bën edhe këtë? Vetëm se... Atëre, dakord, mos u shqetëso, djalosh, atëre jemi në regull. Neve ty mund të të nxjerrim në një komision mjekësor që ti të marrësh një raport të përjetëshëm, që do të thot pension të parakoshëm. Në regull, djalosh. Vetëm se... Pa merak, mos ki merak fare, djalosh. Mos ki merak. Mirupafshim, djalosh. Hajde, hajde, tjetri. Tjetri! Frederik, si du duk? Do dhe në pacienti mu duk pak ma aktori mjështë e sa... Po bëhet fjalë për të folur për dramat e dashurisë, bota ka Pushkinin. Ndërsa ne kemi Amarildon, i cili është shëmbulli perfekt për përpjekjet më të mëdhaje për të arritur nivelin më të lartë të universit. Dëgjova që sot ai ka një hall të madh. Le ta zbulojmë së bashku. Amarildo. E me të subani, që shini? Na shpia, mirë? Mirë. Ata burra që shi gini me? Topë. Ata cili mi? Mirë. Ata soje së rëllop të erë mirë me? He? Shumë mirë. Unë se jam mirë fanë e vetë. Se? Unë se jam mirë me? Se? Më ka zënë të sërë vetë. Doa të të boj vefi me shpia. Me shperë alë në syme. E me doa të të boj unë, po të të boj që... Po po e, po të të boj që të keta jo faj. Jo të dalë unë i kejnë, unë jam qënë me sender. Po, loj marifjeti shkam berë këte javëme. Po, qyshe si hajo. E shfemre s'gjurë ajo, shfemre s'gjurë. Ajo t'je bis në ujtë vetëllës, me. Ujmë bis vetëllës. Es mafje, me nuk bajt, me. Jënë t'i qaj bera unë asaj, me. Jënë e parë. I dhash një kanatire të bardë, një fund të zi, edhe një kësu një palë mbadhje të kuqe. Rime, më qeshme. Rime. Unë e di njëmë që nuk bej lavatriqe me aqë. I dhashu Milan që i kse zbejnë këto, se i duan. Po ku ti lajnë, unë thaj, unë nuk e zbejnë lavatriqe. Po që të bejnë, unë i thashu, unë i duan se zbejnë. Do t'i besh, i thashu, apo së i bindesh burit. Do t'i që i lau me dora, jo? I lau me dorme, i thau me fryme, më ma futi. Një i lau. Kurse jërën tjetër thashtë të thyë njëra në tjërë në të televizorit, bet. Ma më shikoha shumë, asë më mërë mësysh. Të dojë qefi. Theva në tjërë në televizorit, po sa do niste kjo, telenovela turke. Thashtë beshma gjindosit aty, edhe më vethojt në gryk.
E ta denoncoj në polici, thash. Ta denoncoj edhe ta të bëjmë ashpia. Kur unë drenë këtheva antenë e televizorit, kjo tek i tha mamit. U gjindos ma maja, moj, më vuri ma maja, thoj në fyt. Vefi më zbep shpikën e ajrit. Të lërë, ofë shabelan, kam shtuar dosën e bananeve, nga stresi. Po qa? Do t'je fare vajtë në dzetë në vesh. Mo. Tja e dhe po jome. Ti zemë burgu t'apu. Po sikur, po sikur t'je edhe shu graso t'i dire banjo s'u nasa. Të rëshkas të vina, alit go marem. Edhe tja e dhe po jome. Edhe tja e dhe po jome. Jo mire ketit. Qa graso thimo, po sikur t'me rëshkasi mamaja mua t'i së e qafë. Vefi të lërof shabelan! Pojë, po se kur t'i thim që jam e barë. Në bërë që qa ka? E, s'ka, jo. Qysh m'gjela? Jo, me... Keke parti me burë me barë, keke parme. Keke parme, keke parme. E di që i bera njerë tjetër me? Gjondi me mafje. Thasht në le njerë pa bukë fare. Besh ma që ndosit i këmë vetë. Edhe i fsheva protezën. I fsheva protezën posh krevatit. Edhe i thasht mamit. Mame, në nëzirë që i pasër mame, në nëzirë. Thasht se në ka vajtur mendja, thasht. Do t'i që i engri tera, jo me. Pa dhe më fare me i kullu fitim. Dëgjoja vetëm si kalon të ajo cope pasër masu. Luk, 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 luk. Si anakonta me, thashëm, kësu do më klufisi dhe mua kjo me. Apo që ti bej mamës unë me? Që ti bej mamës unë, pasaj e kësha lëruar me dera, unë e kësha nëzirë për jashtë, apo? Moj, ti qështoj. Ka faj mama, se mama nuk do që unë të ndajmë, vetëm se zdo ti prisen deri shpis. Ka faj mama që... Ja, me mamin jam dhe unë. Mos amë dhe? Qështë ka të drejt mama me? Ka të drejt. Po ti me mua me ate? Me mamin jam. Me mamin je? Po, pra. Ma të që banane. E me nga ka qëtë ti, no? Mame! Po mos me letë të vuaj me me. Po me lerë me të dirgjën për incën, me lerë me. Unë e di që do vuash i qikti, kur të ndajmë nga vefi, po me mirë një fund për dhimbje, se sa një dhimbje pa fund. Falemderit, Ronë. Tonë së nipërit për gjyshrit janë si mjalti i mjaltit. Por ja që ndodhë në iherë që mjaltit jetë dhe hidhur, si që është farmacisti jonë që e dononë shumë, por dhe e mërzit shumë. A e dini se qa ka bërë sot. Shikoj e një vetë, farmacisti dhe nëna. I këdhe më le, o shpirt, i këdhe më le. Po sa më mori mali këshu me kënç me lalit, po pozitive me lalit i në. Po sa më mori mali me një javë ndë një mbashke dhe unë po ndje më bosh që ta shia. Po sa mirë kalua me shpirt i lalit e ndë, po ku lojtë me të lagura qullë të bera fare. Po kondicionerin që se mbyllëm një sekundë, e? Po kur pama të filmin me Spidermanin që u trembet i modhe për si për mua, këshu e të thashu, po s'ka gjem me lalit se filma janë, e ta bera një këshu pësh, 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 e ti dhe, o, s'ha knaqen për zotin. Edhe thonë pasa, jo po bashketesa këshu, jo po bashketesa këshu, neve një avë ndenjëm edhe ishte shumë më mirë. Edhe ko t'i ke që në mëngjezu në të thashë, rrider mbas dite që nëna vjen në darë këmoj, e hu ku eshte Athina do njore gjysë me avion, 10 orë i do me makinë edhe 12 orë me autobus, shu që po ne i se ti... Sandri, puj se birinenës. Neno! Po ku je o yli men? Po ku je men? O i miri men? Ua! Ua!
O të vdejse, nena. Po sa më mori malli me? Po shumë edhe mua. Po, dalo. O baba pa kanatjere. Po jo me jo të kam vejshu. Po një javë ti ke unë ti pa kanatjere këmëri. Nëno, të them të drejtë nuk u të pris një akaj shpejt, moj. Si dole me, si dole, hajde ullu. Bukur shumë, birina nësë. Gërqia tjatër botë. A shu, e? Aq jam kënaqur me birë sa më rihet shumë andë. Është bukur. Pa, njerëz kallaballek që visheshin ato çupka. Sa kukë. Jo më. Të mira, a? Aq shumë më ka pëlqyer sa. Mo. Albanoz kishte shumë. Po, ka pa funda të normale. Po, njerëz ja birin. E kanë nik po sa më e lodhë me si dolën, me si ishin të tërë ata andë. Mirishin. Të tërë mirishin birin. Më thanë, po Sandri, thanë, a vazhdojnë akoma me atë qupkën, a e ka akoma farmacinë si po i vete, e na të të blemë të një palë, to më thanë, ma të cestë kemi blenë anë. Jo me, dale me dale, ngriu njënë me. Ua! Si më rio! Në, në! Asti shparga so, bordonani boro, kanela jeti, bo, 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 greqke fare vje verë. Po normal që janë verë si greqke, nenën e ketë prejrë për palë. Nuk e dina është të të thejmë, oj, ajde me ajde ullu, po të gjotë është të të thejmë unë, a ju stethi, të dhamë në i përro si për mua aty me? Qme e janë, si kur së me dha gje. Së të ka dhe në gje me? I, qfa, unë së mbaj mend, pa e, po, a ju më, më tha, do të t'jap një zarë, tha kështë fëtur ca evro, qka se me duhem për një punë. Evro? E, do... Jo, nuk u, më ka dhe në gje mua. Do t'i tërkoj me nenën me, më tha ju mua. Po së me dha gje. Je si këtë me? Po qo qa në doganë me birinë. Qartë me? Jo me? A ju doganjeri një ndyrë me tinë. Jo, unë i dhash pasha porcën, a i më thasht e nuk jetin në kjo. Qërë duane? Po dalë në bajgojën, i thasht e unë jam. Të nga trovjoj me? O grekët e poshtër ata me? Jo, jam, jo, s'jam, jo jeti, jo s'jeti. Si përfundim, unë i shabirin e. E po ame. Normalisht, moj. Po mira ta të tërë në Greqi, e? Sa më mori mali, o floriri nënë. Ame. O i miri nënës, ame. O budalaj nënës, skupidhje të ka nëna. Hej, më ke. Hajtë të pusë në qikë. Ame, ua, ua, mala shenjën e balë, mala. Jo, jo, ce e kam pe këtyre që nuk kule, është busku që i shtrejnë. Ej, me, ua. Ore, që ke këte irë livando që bjetja? Ka irë me nëno. Po se që me bje një irë si pe tjetër? Jo, me s'kam që unë, ja. Kjo që përdorë gjithmonë është dhe ti... Në oku është ajo, jo. Po jo me ti e di që unë e zë nga shumë, trejrë këte, trejrë këte, trejrë nga flotë, qëka trejrë të ja, dhe e këpëto me. Pa të rëndë, ndoj një e mirë, të të rëndë. E, po, e, me, e, të është dhe ti. Me birë. Ha, me nëna. Po të regoj një të shikë nënës. Ha. U lodhe, u mërzite pa nënëna. Benja, zbenje, do të për të ngrena. Ti më ullu këtu falemderit shumë që pyet për mua që me ndosh, nëna. Për zotin e madh unë për ditën në punë, më ngjes drejtë darkë, ti e di nga ka ku. Ngrysu gëdhiu, punë shtëpi, shtëpi punë. Edhe unë biri nënës. Ë. Mendje në ty e kam. Ashtu ha? Se të ka nëna djalë të vetë. E di nëna. E di, e di nëna. Më pyesnin ata, më pyesnin tërkohës, çfarë bën si je? I çun pa kokë fare, e kisha mendje në Sandrin. E di më nëna, e di po që. Dëgjon më. Se nuk o dashu, po në ardhën këto faturat e dritave të ujë. 115 drita, 75 ujë, nëna! O, ba, ba, që me thotë? Ej, po në sedin. Qërë keme? Po qështë kjo qeveri ka që e poshtë. Në me në moj. Që po në pje irzin e dhe punëtorve të thjeshtë. Ua me biri nënës, po qka që po kur i arzua e, ma shumë. E, po kusurë me nëna të shime me shteti nuk ajmi do qatë po të bëndë. Po që janë në këto fatura. Mos e prisht e rezin që të ketë, jemi tension nëna, ullu se edhe je lodhu. Po që me tension, ik mirë me një gotuj të plasë. Po ja me mi të varu. Po që në ka ndodhë me. Nëna, ja se vaj mesaj Sandrit, t'ja kontroloj me njërë. E, po, e. E me t'ja kontroloj njërë, t'e dhe jam kurioze. Aurora e zembrës, mesaj. Qar po ben jeta ime, mos e kam arruar atë pjas të erin ande nga tynë, e ke arruar tinë, të dua shumë lepurushja jote të fala nenës. A, të fala. U dojsh për nenën, Aurora. Jalla.
Mos më dele keq ai faturave, he. Mama, na uj. Ik mos ma jep mua atë ujin, po thom mua një çik këtu si është mua bëti faturave. Si është mua bëti faturave me? Çka në ardhura që unë biri nënës telefonin këtë muaj tre ere karikova. He. Atë sultanin e gjindosur kam ikur e kam parë nga bylyrja. He. Ku ardhrua të rky karejnë ta? E po ku ta edhe robat me dori kam larë. E po ti unë në nëna pi ujin ta shi pi ujin. O, po mua më duen tre qezma të më shuajnë ta shi ku më bënë punë. Se me qarke? Po të rato fatura me po di. Po qarë ti bëjme me nëna? Ore. Ha. Nuk e di ta shi qarë. Thomë mua këtu ta shi kush të ka yre, kush të ka dalë. Nëna, po ti di me vetë të kam qenë, a, po sa rohët të thish një, irdi Arjolin nga Gjermania, nda një natë dhe iku. Lere, lere Arjolin, më thuaj mua tjetër, tjetër, kush ka qenë? Po kush ka qenë, nëna, asë njës ka qenë, nëna, nuk ka qenë njeri, po të betohme, nuk ka qenë njeri. E s'ti pargaso me në fisu se malakiz me në sandri. Qa përme? Me ta menakizu kështi male me të fuz në skupidje. Stamata ta si të... Malaka! Po qarë kemë se s'po të marrë venë? Si jo qarë kam? A! Po kush do t'i paguaj ato ja? Po kush do t'i paguaj? Dalë me... Ore! O bo, o bo, bo! Qaj ta pashu në mesajin? E pej me... Ka qenë këtu, e? Në na! Me aurorën e arxove tër Korenthi, në të zënë të Korenthi. Në na, përzot se ta... Ka që unë e kam më... Po e kam gjinekë me ta, që e kam gjinekë. Neve për zotin nuk arxuam shumë, e bilesi për të mos arxuar shumë uje dhe korend, la eshin bashkë në na qupa qupa. Bashkë. Ore. E me. Të fërkovja po e fërkovja. Me na. Po karotën ja dhe le purushkës të ndë. Le që shkarotët ja pështi kuke karotët i ti s'ka s'patatë. Po po në na. Po minë me tashi, qarë ke me tashi? Ua, kjo qarë më thotë, do të të... Aman, të lutë, e më thashë, të lutë, nuk do... Më falë që nuk u të thashë, për zotin, më falë. I bërë në nësë këta. Nuk u i bërë. Po një në nga në mundin e më mejnë në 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 Pi me ujë, pizza ujë, na pizza ujë. Merë më se vetëm ato qokolatat e greshis mund të më asilin. Ke qokolata këtu me? Si s'ka ma. Po të i thuaj që ke marë qokolatat a me ndonjë neve me, ja, këtu i keme. O, me ti. A, pe birin e që s'ka mirë. Nuk këm vjetë mirë. Po kjo me. Qarë eshto? Për vlarë shkën tim, ku shofër macistin, Stefi, thotë, të këzuar vitin e ri, thotë, nëna. Edhe t'il në ndo njërë, orejtë se nuk është jetave të në punë. Po ti me dhe si dhame! E, po, tashi, si që ke ato, ik paguaj faturat. Po e ti ti në që mua më duheshin për një gjë shumë të rëndësishme me. Për qaro? Për ti t'lindje në Aurorës. E, po ja këte ke dhurat, thoi Aurorës. Pagova dritat që ndenjë të më qarëgjuar një javë. Po, po, minë me nëna, po të semi bënë këto me. Unë ti i kam dhe një shpisi, i kam pastruar, i kam reguluar të tëra. E, ishte. Qarke? Ces me delinati. Ces të delinati. Ka qena jo këtu, unë do t'ingrejt të tëra edhe nuk le unë azjepe Aurore në shpitime. Ej! Ba me qarë janë këto me, ba që me dhejmë për... Bo, bo, bo! Nëna! E, po, Aurora, që vesh ka gejta shenë ka shumë që e fleshë, biri nëmë. Nëna, nëmi këtu, kështë e disi ka në rrënë, bo? Ejke! Kështë e disi ka në rrënë? Nuk të japë, asë këto, asë atë thjasterin që ka avajtë. Nëna, nëmi këtu, nëmi këtu, nëmi këtu, nëmi këtu, nuk të japë, nuk të japë. Auror, dhe gjëmë në mua, si ati. Po të jetë të për me vrapë, sa ndriti mua së me zedo të kurë. E ti, nëna, po në poqër ti dhejmë Aurorës, bretë. Aurorës toj të viti marrë me prindrit këto, pa prindrit të shkëtë. Ma prishën të rezinë, nga një, po mua më kështë e marrë valli me, ajo tjetra ta që do me kërkoj dhe të pjasteri. Le Aurora që zdua të më asil me kokën këtu, po edhe ti një javë mos më ajtë dësa të më bërë. Mirë me mirë, alo, në maja jo, dalë, dalë, që do vi unë zë me në shmendë në këtë amon.
pianiku, mbeti në maja me atanet. E me sa va? Me bëllyre njime. Nema sa bëllyre. Po ardha me si sardha, po nema bëllyre. Bëllyre, shpirti motrës. Të kam sill një thjaster nga Greqia, edhe një palgeta. Ty do të të rinë nama to tash, je shëndoshur ca, po... Po së të ben ty i vesh unë, mua dërë në gjunjë të më ven, po... Do të shkejti tash, që do të asistemojmë. Moj, qar u bende nga sultani gjindosur me cese kam parës, na i mejrëte në Greqi. Mire ke motra ime, do vi tash e unë të të tregoj gjbera, e ti të më lafosër sa për sultanin. Të puth bëllyre erë dhe sa të më bej rruga. Nëse je nevojtar, a i që të do të gjem punë. Ndërsa i që nuk ta do të mirën, të mban me lek. Kështu është dhe situata mes motrës dhe vëllait të fustanelës. Indjekim. O, motra, të të bëj një pyetje? Mos pe gjinjë 5.000 lekë që të kalon të këti. Jo, se kam parë. Psh, po ku vajdi, o? Po këtu ishte... Qa më bëndi njerë? Po shë ca njoftime pune. A, shumë mirë, motra, bravo. Jam shumë krenar për ty. Shumë mirë bënd që kërkoj një punë të dy se na duen lekë. Po kërkoj për ty, ore, pinjo. Për mua ti punë? Po. Po që dua punë mu, je në Tereziti? Po se na duan lek pra. Ue, po njeri unu ka të ngo purore. Po qa bëhet shu, ola ne kemi lek, plot këtë s'kemi lek. Dynjaja s'kam buk të handi janë koheshti. E gjeta. Qa gjete? E gjeta. Ha? Uaj gjeta. Qa gjete? Prit. 5.000 lekshen? Jo më jo punën. Është puna ideale për ty. Ek mu se nuk po... Po, paguesh 30.000 lek dita. Po normale që në ndërtim 30.000 lek dita do paguesh, po unë, shiko, nuk kam taka të ngrë bloj që unë, se bo kam peshën e krenaris që më rëndon bi supe. Pika, krenaris tënde, pika. Po. Falemderi, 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 shumë. Gjoha të da shpresë. Po, dhe nuk është punë ndërtim kjo. Po qa punë është ajo? Thjeshtë ri. Si, rojo objekti moj? Po jo, ore, jo. Po ty kush do të ruaj pastaj, po të vetëm roj objekti? Lëri... Ha, roj e jam unë, edhe këtu, të ruaj ty. Lëri budalaloj që tani po më të gjo. Êshtë një pun që ti do vishesh me ca roba super speciale që do t'i japin ata, do rrish diku dhe do vinë admiruesi, do bëjnë foto me ty. Po... Do jem VIP, moj zyrtari? Ua, po VIP e shkuar VIP-it. Ua, të keshë, vajci. Bravo, bravo. Erdi dita, erdi dita. Do me thënë, modra. Do ule una atje si Tony Montana këtu, he? Jo, solo Tony Montana! Jo, jo! Do jesh baba gjysh! Po! Qa theti mu, qa theti, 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 një peme të vitit të ri, edhe në ndonjë qëndër trektare, do vinë kalamajnë bashkë me prindrit, bëjnë foto me ty. Juhu, kjo së shmirë, ore, unë baba gjysh, jenë të resiti, mu, jo! Qa të keshë ka, ore? Si qa të keshë ka, mu? Nuk bëhem unë baba gjysh, haroje, nuk ka shanse! Mirë, dakord, e lem baba gjyshin, sepse këtu kërkohet edhe bërbarda. A do shiron të bësh bërbard? O të zhytë 107 pashë në ndesh 7 gjyshat e bërbardës të mojtë, gjove, gjova thuaj. Mirë, që cohu tani se e bërë aplikimin për baba gjysh. Nuk dua thash mojtë baba gjysh, unë baba gjysh. Qa për mu, jenë të rezi, pëse të punoj me baba gjysh, nuk punoj me baba gjysh. Po sepse të duen lek pra dhe nuk ka shanse të t'japun më lek. Po reputacioni? Lëri... Po prestigji, ku më vajti? Ore, Lëri, dëngla tani dhe shko bëhu gati për punë. Nuk dua. Nuk mundem të bëjmë baba gjysh. Po pse? Se nuk bëj dot një gjë që nuk jam vetë vetja. Nuk dalë të nga vetja, Allah. Po ti bënë edhe si bos, ore, dhe nuk je. Pe po mi tani këtu të bosi e bëj që kroli nuk, po aty nuk e bëdo fare. Po mirë më qatë keqe ka të bësh baba gjysh dhe të shpërndash dhurata. Ashtu? Po. Po mirë me që s'ka të keqe, bëhu ti baba gjysh e hapu qikëtej tani, bëhu baba gjysh e se e veshru dhe me të kuqe, fiksi baba gjysh, me të mjekra të mungon. Ashtu.
Tari bu baba gjyshi dhe shpërndat çik dhuratat, një vllaj një 5000 lekë të keqë vllaj. Jo 5, po 10 të jap motra vetëm do pranosh kushtin, do shkosh në punë. Ç'a thua moj? Po ore. Vetëm i jep ti të keqën vllaj, ti se. Ç'a t'jo moj? Po jo, jo 10000 lekë, po 10 euro madje. Ua, 10 euro mos e shpallco, mos po më vënë një kurrë. Jo, jo, po mos gëzo kot dalla se 1-1 e ke. Ore do bëjmë ç'a të duash ti vetëm të të hapi dhe me firmë, me vulë vemi dhe te noteri, po të duash ku të duash ti. Nuk ka nevojë, bëj punën dhe ja rregull. Po faleminderit shumë. Tani të kemë marrë telefoni. U shosho. Qa këta? Alo? Po, bosi, unë jam vetë, po. Ku që jeti, ola? Janë ata të punës, ore, janë të punës. Qa punë, ore? Ha? Jore, qa aplikimi, ola? Ua, qa thua? Shumë, qa punë, ore? Për baba gjysh? Qe, ola, di me këpo fletë, ola. Po, qa baba gjysh, unë dhe ku që dinoj, qilimi gjelos në telefonin tim, ka aplikuar aty, ola? Po, nuk dua punë, unë, ola, unë kam 10 euro, ti thua, hej, bëj punë, jetë të rezirë. Hajde, mëndi, hajde. O, Lali. I kërën nga bimbo të theme dhe i gjenu ja legjende. Jetë keqen laj, lozande, ik tani, hajde, miru pas. O, maskara. Po qa bënë, ore, po ti më the mua që do shkosh. E, qa të thash unë të thash gjithë, të thash gjithë me të shkrojtur nuk të thash unë. Pra ndaj të thash të noteri, fjallët i merë era, o. Mirë, dakor, ti merë era fjallët, po dhe këto lekët i marë unë dhe ti nuk shikon më kokër leku që sot e tuti. E, dali më të dali më, o, kumete. Sa e të kanë thonë, dali shka. Nuk di se kë mund të pyes se ku mund të gjej një gjel të mirë deti për vitin e ri. Thash të pyesje veterinerën, se ajo i jep zgjidhje gjithçkaje. Madje një herë më kishin humbur çelësat e makinës. Thash se mos më kishte vjedhur dikush. I pyeta veterinerin, thash, "Moj, ka ndonjëri dorë këtu?" Po ç'a dorë motra tha, po shikoj se i ke të xhepi xhupit. Veterinerja. Mbra, motre, burri më kalëm pa frymë. E, afroj buzët e veshje dhe zemër tha, ka plasur vjedhja i gjelave. E, u thash, që ka ndodhur i thash? Kopshies tonë tha, bajames, i kanë shpërthyar kasollën tha dhe i kanë vjedhur petritin. Ka petritore i thash? Atët madhin që do thërte për vetri i thash? Po, tha, atë, mos! Mirë i thash, shikor luaj gjelin ton edhe unisa unë. Ku vete, tha burri? Ja po shkoj t'i bëj një qetsus për zemrën, një forcues. I thash asaj të shkretës edhe ta mbështes qik. Dale, tha burri, mbështetur një vetë qik aty të krevatit ti. Edhe unë mbështete unë e shkreta. Qa ka ore, i thash? Kam vjedhur dhe gjelin ton, tha. Aty u shtriva se mrat fikët. Pas pak, motre, u zgjova të ambulanca e fshatit ku po mbën të pastrusja një serum. Afër meje ishte shtrirë dhe berberi ku qethem dhe vetë për buguri. Ore, Mikaeli thash, qa ka ndodhur dhe ty ti kam vjedhur gjelat? Po nga gjelat e kam dhe unë tha, po ti vodhën motre thash. Jo tha, më solli kushëriri im ti ku nja 15 gjela tha për ti qethur, i qetha unë tha edhe më zuri një alergji që, ore dale njërë thash se... S'kam gjuar në njërë unë të qethen gjelat. Që shkjo, i thashe, që ditë që me pëm duket? Se di, tha i shkreti, unë zbatoj dëshirat e klientit, tha, edhe vetë po që ditë e pasaj. E nejse, i kanë shpi unë motre, hapë Facebook-un, shoh Lilianën që kishte bërë një alamet postimi plot me mallkime për hajdutin që kishte vjedhur pulën e detit. E, hapa pasaj televizorin, shoh Lefterin që kërcënonte me... Shtetin me vetë flijim, po mos t'i kompesonin lekët e gjelit vjedhur. Hapa dritaren, shumë Arianën që po rrihte burrin motre. Bam, bum, për du, major. Në motre. Po si mërë maskara, i tha. Po vjet me kyçë të dere kasollës, sa? Ditët e sot me kasollëja duhet jetë me gjurëm gisht, i tha. E, u thash, rapa shdrapa, bam, për du, hajdu t'i kështë bërë namin fshat, motre. E nejse, tër natën unë me ndohu, qa ka ndodhur, thash, kush është hajduti, s'po mbinë të ndërmënd. Në mëgjes, mbije telefoni, mira berberim, dhe po fliste me i zë misterios. Po pëdëshe, thash, kuptosh se kush është hajduti, shko sot në pazar. O, Mikaeli, thash, Mikaren me kamër. Uha,
kujtova se të mora me privat, tha. E ma mbylli moj motre. Ashtu mu fut më shumë dyshimi mua. Hapa vrap e vrap një grup aty në WhatsApp edhe i vura një titull fantastik motre. Vjedhja e gjelave papesisht. Edhe shkrova. Moj gra, do vini pazar sot? Okej, ktheu lefteri. Unë nuk vi, tha bajamja, se nuk kam lek, tha, për të bler gjel tjetër. E ram, bam, gjëke dheke, u motre, me zia kam bushur mëndjen që të shkojmë tek pazari. Sa vem aty ne, u lërima gjithë tregtarët. Hajde gjela si deshër, thriste njëri. Hajde pula deti që duken si gjela, thoshte tjetri. Pastaj shohun aty, ishte dhe tiku, ky bërtiste më shumë se të tjerët. Po ky thashun, kishte dhënë një 15 pula e gjela deti të qethur për para. U afrova unë, shikoj gjelin tim që e kishte qethur balla boks, motre. Edhe u prega me thënë drejtën. Kurse bajamja me këta të tjerët nuk po i njihnin pulat dhe gjelat e tyre pendë prerë. U afrova unë aty te tiku, edhe ai e ndjeu presionin si ç'duket dhe bëri sikur s'mpa. Madje filloi të bërtiste akoma më shumë. Hajde një gjela me gjysëm çmimi se mbaroi furnizimi, tha. Aty, motre, me të ardhur, gjithë pazari u mblodh për punë sekondash. Gjurëldi e madhe, me të hipur lartë karrocës gomarit që gjeta aty unë, edhe për tita, stop, thash, mjaft! Ky është hajduti që na ka marrë gjelat edhe është duke shitur tani me ofertë. O, jo më, jo, thaj, po shpif kjo. Pyeta bajame pastaj, qa shenje dalu se ka gjeli joti, thash? Unë, tha, i kam prerë gishtin e majtë këmës majtë. E, po ti me Mariana i thash, unë kam prerë gishtin e djathë, motre, tha. Po ti i thash, lefteri, qa shenje dalu se i ke vënë gjelit? Po të majtin dhe djathin e kanë zënë këta, tha, shu që unë i kam prerë gishtin e mesit. Shumë bukur, thash, tani futuni me kokë aty edhe gjeni kush janë pulat e gjela tuaj, thash. Aty, motre, tiku, sa i pa ata që po afroeshin, ja futi sa syt këmbët edhe u zhduk. Kurse ne morëm gjelat, morëm dhe mësimin që nuk bëhen këto gjera, që me vjedhje nuk shë kur drit. Kaq kisha unë, motre. Tani shikoni parodistin me i nis në zirin se i kishte hyrë sherrin shtëpia atyre. Edhe më shqyqyr zotis më ka thënë mua që të vetë të indimoj se këtu më ka nardhë halët e dynjas. Kaq kisha, natën e mirë. Zemër, që po bën? O, oh, halo, që po bën, po them? Po që kemë, që kam bërë këtë radhë, që kam bërë këtë radhë që mbani natë, se që jeni ju overthinkerat, mbani ju ngec filmin në një problem që as vetë ju nuk e dini se ku e keni. Hë, miso, flasësh akoma? Ua, ma o shitrurin, o, alo. E pike zesë. Tani ta rregulloj unë ty, po nuk luaj ta Candy Crush deri sa t'ja luaj fen parë. Po ja, pra ja e shes, se ndodhi prapë njëta gjë që mendoja unë. Se ti... Sdo t'ja dish për moti ngele. Dola unë që pas ka probleme me telefonin, tani. Po, pra. Po, mëj, mos filloj unë tani me probleme që ke ti me telefonin, se s'do mbaroj më deri në darkë pasaj. Po, ti me mua nuk ha është do se i mbushur deri në fytë për këtë punë. Unë jam deri në fytë? Po. Ej, zemër më fletë për telefon, kur ti nga dora vetë se lëshon, edhe mami ma ka thonë, nëse të të lëpë, mos në që një thonë, s'ka më përqafi me asinat, mu të arta ju dorë që ta bërë thurat, shu si shkemi një zemër prit edhe pak, s'kemi për të fjeta se një krepat. Do t'jemi mirë, pra, do t'jemi mirë, jebe pra kodin e i qini tonit, apo nuk të mbanë e kjetë vështirë. Do t'jemi mirë, pra, do t'jemi mirë, sa erë ta kërkoj ti më bëm të haroj, ma hetësirë. Zemër s'ka më krevat, ka vetëm qat, ishi më mirë dikur, buri për grun dhe gruja për bur, qifti modern vazhdon, dashtin telefon. Sdo t'ja dish për mundin, kele me telefonin, foli e me gojtë.
Si kur ma thejnë njerë këtë, ke në një ankes tjetër, apo aty të ri i filmi ty? Aty e këthejnë shiritin prap, ti gjithmonë? Po, kam. Ha, qa ankes e ke? Po ti edhe mba një shkon kastile për të ndënjur në telefon. Shumë ka... Po kam, prit. Po jo me se kam punë tjera mba një... Edhe e di qëfar, jo. Edhe në tualet nga sot e tutje do shkojmë bashkë, nuk do shkosh me telefon. Si do shkojmë bashkë? Bashkë do shkojmë. Po qëtë... Pik, mua beti, qep, mosë zgjatë më, kaq mbaroj. Ti ke një problem, për mbaroj. Zotin, ti ke një problem me ankesat. Po hajtë se ta tregoj unë zgjidhjen ty. Qa zgjidhje, më, qa zgjidhje? Si fillim do prezentoj emisionin Rri dhe Ro, nga Caku dhe Zhudria, pas të do i telefonoj edhe ti japin zgjidhje ato mua beti tonë të të shërojnë ty. Po mirë me ashtu e bëjmë, marim telefon Caku dhe Zhudriun. Ale probleme me vesh me fjalë zin duke prej ilicia 7-8 deri në 9 metra të lart me vrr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 r
brez, që e bat zhurë shumë. O, zhudri! O, që kebu? Po s'kemi filluar emisionin akoma, o qarë po ben? Po po e në zemi, ala, po po e në zemi, shumë, 1, 2, 3, 4. E, po mirë, ajde e fillojmë emisionin edhe i që atë shenjën aeroplanit nga telefoni, se nuk të vinë mesajet ashtu. Po, na, se zdiun. E, ja, ja, këtu e ke, ja, e hoqë, alë, të shi, bravo, të lumë të. Mirë mbrema njërës, mirë mbrema mi se keni ardhur në këtë puntatë të rejtë të emisionit tonë Ri e Ro, që të pastroni trupin edhe mendjen në këto ditë festash edhe luftrash, mos nguroni të na kontaktoni edhe pse këta monstrat, këta bespremat na kanë censuruar emisionin, po gjithë se si, e kuptoni me i fjallë vetë. Me i fjallë, unë kam i një fjallë shumë të rëndësishëm të shi, përveç mesajeve që kena pasu me mu me cakun, do qëtojmë edhe telefonatë me i fjellë, telefonatë një, telefonatë dy. Po, është risio e këti emisioni do me thene që do kemi telefonata njërës, atere ja vjenë mesajji i parë, thotë mirëmbrema, kam një zhurmë në stomak, pyete pak doktorin, si ta e që thotë borziloku gjirokastë. Shumë bukur, borzilok. Po, atere, do morë në ca kjede në karafili për zilok, e ne do t'i përti që qik mire mire me të rëndafil për zilok, masenet do i shtoj që qik në tërë fil, e ne do heqë që qik i fje fletet karafili për zilok, do e vesh në tërë filit, e ne ke përtasim, ke përta përzim me tërë fil, me karafil, e ne me tërë fil për zilok. Bravo, bravo zhudri, vetëm kujdes për zilok, ka kujdes vetëm për zilok, mos i idh, sepse këta në gjethet e borzilokut kanë instaluar në përmjet të një hard drive-i sistemin CPDV, që po nga dëgjoj në veshët, që e merë sinjalin nga një satelit me emri në nëtskë, putet atje në stomak me një dritët të kuqe, dhe atje kryohet një kërpudhë fosforeshente në lëngjet dhe aciditetet e stomakut, e cila lëshon një zhurmë si të një kitare të braktisur, në një varkë, në një natë të vjeshte, aty në liqenin e Pogradecit, po ti si di këto se sjepe korqë, ndaj s'më kupton të keqen lalka. Qërë të të themu? Shumë bunë, në tashin si se erdi telefonata parë. A, po, kemi një telefonatë, më dëgjoni? Përshëndetje. E, përshëndetje. Shumërime për emisioni, një të dy shumë stil. Falemderit. Po shkojshë në pasqyrë. Se kam qefë shu të regulohem, para se dalë perfumosem nga këto. Dhe në një moment që po kishkëlleja dorën, në me thënë, po fërkoja pjesën brapa veshit, vërare që më kishtë dalë një gungë. Shumë bukur. Qa moshën e kjellë? Una për gunga. Po tjo, gunga. A, mirë, oke, në me thënë. Unë për 5 vjetë më bësh 27, e jeni shumë stil. Bravo, bravo, dhe në qimë. Falemere shumë, falemere shumë. Tashi, kjo është pjesë e një komploti shumë të njohër, du më thonë. Është pjesë e komplotit mermo o flatë. O, zhudri, po pse godet në nëmbrezo, pse futesh në fushën time? Po pse, ala? Po si o pse, tashi, këto janë specialitetit tim, ti ku i di këto gjera? Po këto i di gjithë bota, ala? Si i di gjithë bota, mo? Po i di, ala? Po miro, ku i di gjithë bota, me qenë se i di gjithë bota, ma thua, i si e ka emblin organizata që ka përpiluar këtë plan. Emi dhe që me i kjartë mu së kujtojt, amon. E po normale që së të kujtojt, veshla pushët e mamilonise e ka. Bravo, unë e disha po nuk të thash në kastile. Po qartë dinje tjo, dinje ati dhe t'i ko shëron do një të gërvishtur, atu e me lerë mua të bëj punën time, t'u përgjigje mesajeve, dhe skrem fare. E tregoj ati si ta e që gungën të ashe, a te bej. Shumë bukur që harru më fare mua për në gungës. Të ashe, gunga me i fjallë, E mërë atë libri në këshu, në 4 gjusë, është shumë e nëzishme kjo,
E, ja kërset, shku, bab, e ne thu, gung, moj, po dole mo, unë të çpoj. Bravo, çpoj e gungën njej, bab. Më duke se kemi një telefonat të tjetër, mirë mbrëma. Që kemi o legenda? Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, legendja dhe ti, faleminderit. Shudri, ku e ke blerë atë kapelen? Po ja, ma vanjari dhurat. Orë sekret, këtë nuk e tregoj, nuk e tregoj. Atëre, unë të dalë në temë, du me thënë, kam një problem thuaj se eksistencial. Unë jem tullac prej shumë vitesh. Po? Tani, si ta shtoj leshin, anonim ju lutem, genti durrës jam. Qartë ti themi genti to? Shumë bukur, me i fjallë, me dy tre fjallë, do t'i japë një këshillë vogën me fjallë. O genti, o eksistencialist. Po ti neve e gjetet të na pjesësh për leshin, o bir. Kjo është shumë e thjeshtë, duke që se nga ka pyet ne, unë i them që me një 3, 4, 5, 6 kapele, zgjidhet edhe është problem. Unë e kom zgjidhë me një, nuk ka problem. Si çdo ajo fjale urtë të përmetare, show me, don't tell me. Shumë e thjeshtë, po, me fjale. Po bravo, bre, Zhudri, po qari e këshu, bre, nuk e di, jam shumë i lumtur që të ka marrë në emisione dhe që po e bëjmë bashkë këtë puntate, je fantastik. Edhe unë vetëm mos mika. Mesazhi tjetër është përshëndetje thotë kamarieri lokalit jam, keni dy konjakë pa paguar. Qa thotë ti mo? Shumë bukur. Si shumë bukur? Kemi harru për të paguaj konjakë? Ja. Shumë bukur. Po minu, ti me do të paguaj unë. Një sekund, i thema ti që humbja e kujtesës, humbja e kujtesës kurohet me ca arra, do më thëmë me lëvosh nga arra. O Zhudri, o Zhudri, po lere më kujtesën, po si o si a ke dhe në lekat ati, po ti më the do t'ja japun më. I paguajta ujnë tjilë, da. Po si paguajta, po konjakët. Më s'kisha lekët, da. Si o s'kisha lekët, ma po pagove fernetin tira në galuare, po si t'ja bëjmë t'ashtë më dhe. Shkojmë. Dhe gjithë do t'ja bëjmë, do vëjmë, do pimë edhe dy dopjo edhe do t'i paguajmë të gjashta. Si thua? Super, da. Super. Këtë më thuyesh një dhjeqe. Unë thash, kam leka, da, ti thuj. Mirë, ajde, ajde, Dilan, ajde, si t'a tregoj unë. Natë në mirë njerës, natë në mirë. Natë në mirë. Atëherë kur në festivalin e 22 të këngës në RTS, këndoi kënga Vajzë moj, lule moj, nga i madhi Tonin Tërshana. Por sot do ta dëgjojmë të interpretuar nga Tiri Gjoci. Si një flutur në përfushon ton të gjë. Do të vij si flati maji, do të gjej moj kure fushë. Faqe që të u bëm plak të kushë, kur të thash do të marruze. Do të vij si flati maji, do të gjej ty të gjitha gruri artë dal gëzonde në përfush që ta ndjeva zënë shoqe morë bëj të them një fjallë të ndër por ti i kem bëhesh e rende qesh por si një flutur në përfush o ndër të gjë do të si flati maji, do të gjej moj lune fushë, faqe që të bëm flak të pushë, kur të thash, do të marruze. Do të vij si flati maji, do të gjej moj lune fushë, faqe që të bëm flak të kuqë, kur të thash, do të marruze, do të marruze.
kur prap se muzik të të prisnja. Po miro mbjellin i ju e dini, qatë ju të i montaj. Po bëmë ose u tërbova, po pushon një e! Vori, që ke, më që të shqetson? A zjam e së më shqetson, shumë i kënaqur jam mën. Po duke që se kur hyret dhe jam i mërzitur, që ke? Edhe qartë se jam unë i mërzitur të plasë i gajdja për mua ty. E më gjatë që dojë, mos faqë të kanë i... Bërë qik manda. Edhe i qik manda. Po jo aqme që i ke shumë, ajde këtu. Toni, mirjemi këtua. Se unë kam shumë mua betë me këta të regjistë. Mirjemi jo. Mirjemi. E jam a konfirmovi dhe Toni. Toni, si i thonë anglisht të dua shumë? I love you. I love you, Toni. Po... Jam si pa të rezisat, si kur s'jam mirë, si kur s'me bërë. Po, qëfar ke, më thua, shpreu me mua. Po, të shi gjatëgji nuk është kalama me ti, Aleksandra, kur të them s'ta them, s'ta them, e nuk t'a them, e kaj po them! Po, mi më së s'ka po... Frit, mërë, frit. Po, jemi një rrath veta këtu, hajta diskutojmë gjithë bashkë, edhe mbasë... Po, që të diskutojmë? Po, ku të le orkestra të bashkë i mua betë privat? Po, Mariana, shko si imban veshët ngritur, Mariana, do të digjoj. Qërë të të thejmë? E, mojë, hajte tani, se një zhjitë e gjithë bashkë dhe gjemë na. Në më thuash apo jo? Të thash me të ashtë që si jam i vogël nuk të themë. Oke, rrimo se thuaj pra, se duash. Bo, Samire, kisha atë të sarën, ajo me lutesh e dërsa t'ja thesha. Ore, po dhe unë duat të dëgjoj, po s'duat bezdis më në qindë herë. Zdo të me bezdisësh një qindër? Po ti s'ke nevoj të ma thuash qindër, shto me thoma 75 e rmoa këtu të shjet, ta the me ta më mirë. Mirë, zori, të lutem do me thuash se qfar ke, pse je mërzitur, qfar të shjetë sa. Ua, si kur me emocionove, me mos më afro ka shumë të. Zemër, kemi dhe ne dhe. Bëll me bëll që të mënde me. Ha, nëse më që mënde. Kush po me mërë me shikoj ca? Numëri pa njërë është. Me qërë mbaron me? Me tre shtata. Me tre shtata, kush tjetë të ca? Allo! Me numërin e kujtë po me mërë me intuita? O, po Nardi, si kur s'kishte ofertë Nardi, kur ja kërkova u qipat. Nema ca Nardi, e di që more ti të flasësh intuita, po nema Nardi në këtu pëthet. Po bëllë me ceja me njerës. Po pusho me ceje me Nardin. Si me? Po s'dua. Po unë ty të falur së të kërkova kur të lash me barë, do të të kërkoj të ashtë. Ik, haj, ik, haj, ik, haj! Dore, ta një të nëkoj se vështu se të kese, se po më bëndë shumë kurioze. Aman me shprishur të rezja e kam gjaku nu, jam grir, jam therur, jam zanë kesh fare me intuitën. Se? Kam tret nejtë që flenë në përperkë, jo të zvete do të në shpi, po? Ta shumë dua. Po pëse nuk sëqarojni? Po unë zdua kur të sëqarojnë. Po edhe intuita, ka një kokë me t'i qupë që të të themë. O apë bujtinë në korë që thotë e të na vinë turista, o unë i ki flenga Nardi. Eze, po të qaj... E, jo, po e bardha. Po së qërë i thash me, ik me flinga Nardi, i thash. Po mirë, ti shofshu i ti flinga Nardi. Edhe tash nga që jemi zeng, kesh fare me njeri tjetrin, kemi tre nejtë si që të thash, unë flenë në përperk, ajo ka i kur flenë dhe nga... Nardi. Nga i vlaj. Po, ti edhe juve të ceju kesh kuptuat kur thash unë vete flenë nga Nardi me? Nuk bet, la. E, po të jeni mësuar juve që e kini nga një Nardi kështu si e nga juve. A, si loj Nardi nuk kemi neve, po. Ti është mua më tonë që di, zidhje që keni bërë ju. Po ti ishe ti në vendin tonë qa zidhje do bëjë? Jo, unë do kisha hapër bujtinën, edhe kështu kishit rënë në hatë, edhe kishit ndojnë fitim, se jo. Më falë, ti ka ishtë cekët me ndonë edhe në përdit shumëria, po vetëm ta shice si ta dha. Po pse cekët, më dhori, jo të shoqë, do që t'hapi një biznes, ti pse se më bështet? Po që biznes me qupë, po që biznes me. Ku ka mend për biznes ajo? Ajo ka labalek do në shpica, nga që është 250 kilë, e rritër ditë në shpica, s'ka qarë ban? Edhe, bëll me qikmande! Ha, se më qmande! Po, nuk di të fortër. Erdhën Kosovarët atere? E, zori, më thoshtë të mu, ajtë të marim një 6-7 Kosovarë. Ajtë atere si aprisha. Festa, ditë lindje familjare, tëra këto qërë kemi të fistit, i bëjmë të tëra nga shpia tonë. Ta shi tiransët ka ma ngutunë. Po mi më mje se edhe ti ke dhe drejta. Edhe ti ke një farë të drejta. Po që e gjithë si kjo ideja e biznesit me intrigon. Si ti intrigon ideja e biznesit ty? Qa të bëjmë biznes të në të shi? Po më thuaj fillimisht konkretisht qëfar kërkon të intuita. Së më pasë edhe ti apë në i mundje, ma. Po ti po ke për të dhenë mendje i kepja intuitës që do të apë, jo mua që zdua. Mirë, më thuaj ti pse nuk re dakord. Dy gjota shi që dole fiksa ti ku deshaut të dilja, pse s'bjënda. Ne shpine kemi dy katëshe. Oke.
për Ballkan Maqon, djathta s'kam Spiron, majta s'kam Vasilin, po ty këto nuk t'intereson. Tashi, ne rim nuk ka të dytë. A disa mira kam bërë, kemi dy dhoma, kam bërë të rej, shpina, shu, jemi... Okay. Të thashi për Ballkan Maqon? Ma the, po një pytje kam unë, tani në katë parë kushtë rej? Katin e pare kemi bosh, kam unë dhomën e veglave, mbajmë qura që gjara... Aty më ri, po pëse se bëm bujtirin të kati parë, ju rinit të kati dytë, nuk i bezdis njëri farë. Charla Fosman, po Genta. Genta. E me Genta, Genta. Kush është Genta? Genta është për perka. Dë gjotë. Unë që kure kam ndërtuar shpina tere, katin e pare kam projektuar fix për Gentën. I kam bere dhe banjë, ajo zvete që është ma qineri, së është njeri, po taket. Okej. Të thashë, djathta s'kam Spiron? Ma the, po e mora veshë, po. Po si pasaj, qëna duen neve me tashit ju i mbelara dhe kot tashit? Jo, po ap bujtini, jo, meru me njerëzit jo kot neve, edhe me kaj sa fitojmë shumë të kënaqër jemi neve. Të thashë, majta s'kam Vasilin? Ma the, mora veshë, ma the, qëner më të shmonde. Qërë të thashit shumë? Majta s'kam Vasilin, djathta s'kam, qështë e gjishte, Spirua? Spiron? Edhe për balë Maqon. E po edhe Maqoja, edhe Spiroja, edhe Vasili kanë të tre bujtina. Ku ta apun aty në mes të uqërve, apo? E, po mirë, pa po ti këtë argument jepi pra intuitës. Pse mërsh me lafe kotë? Po që qënë ke shumë djali pjekur ti. Në pëlqeve që si me ndodhe. Ja ke numri Nardit? Që pun kam unë me Nardin, mërë? Ta japun, bjeri canë telefon. Se ke telefonin me ve? Po, usdoja të argjoja minuta time me pa unë i bjeve. Shënoj qik numrin e Nardit me ceshka. Se gjash na, dë të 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 ka, pës ta të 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 me ta. Shtype e shilkën. Allah. Allah! Nardi, nga ty është intuita. Ne më ca intuitën. Intuita për tja koma nga Nardi me. Ne më ca Nardin. Nardi! Për thojë të vinë në shpita, shi që s'ka lezet, se unë nuk ja thëmë. E po qka ti bashkë do takojmi të dy nesërë në pacja. Ik, haj, ik, haj, ik, haj! Amo, si e la, do të e në shpia për jo. Po, a që kemi ne ofertën e të zërnës tre ditore e bajmë, që asë ajo zduron do të pa mua, asë unë zduroj do të pa ta, ku do të gështë? Nuk keni fa, jësë keni fa, një do. Po, bujtinën prapë nuk kemi për ta, por kërë ta shi më falë se gjatë gjisët ishte qikë si i qoro ditur, asë të pyta, asë e mërinës të moravesh. Ka problem. Si e keme? Inis që uem. Dë gjok të t'ja, Aleksandra, do vish njerë tjetër që të bajmë mua beta mamne me njerë tjetërin e të njemi qikë me... Unë nga stiri, po të shpun kam unë nga stiri, unë një dyqan këkisha atë e ma prishën. E ma mirë. Kush po më mërë me? Eugene të mërë. Eugene, babo, kjo budala ishë me banë mua, mëjtë. Të gjithë ty të bjenë për pjesë. Po kjo si kur më bëri njërë që parë mua, mos do të më bëj prapë tashi, ja të vetë e ta kërkoj njërë që më s'ka ndo njëllë, e të gjokë të. Po unë djeve vetë ndo njërë, bjeri telefonit, Versionistët sonte kanë mysafir. Dhe jo mysafir do si do, jo. Por janë motrat e mamit. Ah, e shkreta nuse, thuaj. Vjera her tre. Versionistët. Oreti, je mirë? Shumë mirë jam shpirë, pse? Po si shkone dhe më qonë mesaj, moj budalash, hajde shpet në shpit se kanë ardhur miqë. A, po do t'ket shkruar mami, zemër, do t'ket shkruar mami nga telefoni im. O, shtriga e dreqit që ma nëziu jetën. Po këto këpucës, qëfar janë këto këpucës, si kur kemi hapur dyqan këpucës? Po që dyqanë, zemër, neve sonde i kemi hapur zemërën miqëve, sepse ti do t'gëzoe shumë në momenti kur t'mare shverë se kush nga ka ardhur sonde. Kush ka ardhur? Kan ardhur tezet. Tezet e mija shpirt? Moj, tezet e tua ta shojnë me dylbi këtë shpi për një 20 vjetë. Sa tjetë mami gjallë, po kan ardhur 4 tezet e mija. 4 tezet e tua? Këtu? Po, edhe surpriza nuk kam baruar akoma shpirt, sepse po të them që tezet do të rinë një nat nga ne. O zot një nat! Jo, më falë shpirt se unë nga trova, në fakt tezet do të flenë një javë nga ne. Bu! Zbëhet fjalë, kur?
Nuk kanë për të fjetur kur nuk kemi për t'i mbajtur asë edhe një natë. Po pse me zemër nuk kemi për t'i mbajtur? Sepse nuk kemi vend në shtëpi. Po ajo është punë që zgjidhet o shpirt. Tani unë do të flem me mamin në një krevat. O zot. Te krevati mamit. Ta. Dy teze do t'i vëm të flen në divan, kurse tezet e tjera do flen te krevati jon dopjo. Ashtu ë? Po. Po unë ku do flej? Ti tha mamit do të flesh ulur në karrike që ti jesh vigjilente gjatë natës. Për çdo gjë dhe për çdo nevojë që do të kenë tezet. Ashtu ë? Në krevatin ton dopjo do të flëm gjithmonë vetëm unë edhe ti, asnjë njeri tjetër. Po si as mami? As mami. As mami, kështu që përcilli pak ato tezet në shtëpi, hajde, e pin kafën në shtëpi. Ku ti përcjell tezet më? Janë të rreziti, e si më tani, a e diti se ku jetojnë tezet, ku e kanë shtëpinë tezet apo jo? Ku jetojnë tezet? Njëra nga tezet ri në kombinat. Ashtu. Dy teze rinë tek Alidemi. Aha. Kurse tjetra ri në Astir. Si mund t'ikin ato më në orën 9 të darkës? Si do ikin? Ua, po me autobus, po si do ikin me autobus? Jo, mëj. Të dalin ato natën rrugëve, nëpër autobuza, që të mingacmojnë mua tezet rrugaçet e natës, ha? Ha. Ha. Na falni se ngelen rrugaçet e rrugëve dhe të natës për të ngacmuar tezet të tua. Hajde, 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 pusho tani, pusho. Ka mundsi të lutem përcilli, ka mundsi. Pastaj çfarë duan ato? Pse janë mbledhur njëherë këtu? O zemër, po neve sonte kemi fest. Po pse nuk e diti? Çfarë feste more kemi? Ua, po sot është ditëlindja e hallës së mamit që mbush 98 vjeç. Ka ardhur dhe halla, do të thon këtu. Nuk mundem ma. Nuk... Po jo, shpirt, jo. Ka ardhur edhe halla këtu, po të presë edhe jo, njerë. Jo, pra po të them sepse halla nuk kishte mundësi. Po pse nuk kishte mundësi halla të vinte? Po sepse ka vdekur. Halla ka vdekur, këta i festojnë ditëlindjet. Mm. Po sigurisht. Siguri që ja festojnë dhe do ja festojnë çdo vit, sepse mamin tim edhe tezet e mia, halla i ka rritur edhe është kujdesur për to. Një herë, madje, kur mami im po mblidhte pambuk në fush, e pickoj me rimanga e zezë. Halla e mori me urgjencë, e ngriti në krah dhe e çoj me urgjencë në spital dhe i shpëtoi jetën. Po të shpate, moj halë, të shpate, se për këtë gjë je në ferë, shpate, pusho, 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 se shpëtome, shpate. Pusho, moj, pusho, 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 se di gjojnë me se është turpe dhe të lutem shumë folë pak më me respekt për mamin, të lutem shumë. Ka mundësi të lutem shumë këmbi për cjellësht, nuk i dua më në shtëpi. O, një minut se ka ardhur mesaj nga mami, prit. Ha, qëfar thot? Që në fakt është për ty. Pa, ma lezo pak, ha, ata di gjojnë. Ndërkoj që neve ham darkën, thuaj nuses të marri një copë tort, të shkoj në shartë tek halla, të ndezi kamerën dhe t'i këndojmë live shumë urime për ty dhe pastaj nusja të vi urgjentisht në shtëpi sepse duhet t'jetë këtu që t'i bëj pak masazh tezeve për para gjumit. Mbarove, unë të shkoj në sharë në mes të natës. Po ku mes i natës, moj, ora 9? Ore mbli truta kokës, që shko kërkes njëra, janë mirë nga trut ato? E, tani në fakt, tezja dhe mami kanë pirë pak, Po s'ka problem më shpirë tani, hajde bëja pak qefin. Po iki ti për cjell veti da shubur, se tjetë për ty, në e lektu një vit. Hajde më tuti. Hajde më s'po skandal, të lutem shumë se të ti gjë. Nuk e di për ju, ama unë personalisht, ku shoh postime në rrjetet sociale, më shumë argëtoj me komente se sa me vetë postimin. Kam shoqe. Kush? TikTokset. I ndjekim bashk. Ua, sa më frua jo pi. Ej, zoti ma, po ku ka gjithë që të shëndosh ty, mejtë? Po si e këshumi? Po si, ja. Nuk e di ku e shpuar edhe të katalaj i farë, nuk e di farë. Egzageron. O, zoti ma, po je si tel qadri, mëllar, nuk e të marrë vesh, do me thonë, nuk e kuptoj. Zoti ma, do me thonë, po që... Dali njëherë, që hami, që ha që nuk shëndosh është fare? Ua, po unë qëfarë s'ha? Po pikërish, pra sve nuk ha fare, kam zili, o? Për zodin, motra, e disa zili që t'ka? Unë, motra, jam elegante, e ku do gjendur dhe vagabonde. Po nuk e ti do me thënë.
Do të thonë, me kocin si shketi elegant dhe vagabond dhe pak budajlaqe si qeti, do bëje namin, motra, do bëje namin, po të thëmë. Më pëse nuk ish frytëzon të këto cilësi që ke? Jo. Qa kemi? Nuk ish frytëzoj unë cilësit, motra, se një herë që doja t'i shfrytëzoja, mu këputën gjunjët, dëshmëra tensioni dhe më ngeci karkaleci. Ej, zoti, matë, o budajlaqe të gjëmë modën tani, se po bëjmë serioze tani, ha? Po ja, ti kishe ti këto cilësi. Po ti kisha unë këto cilësi, nuk e di maksimumi do kësha marrë një shpi në Tiranë. Një, o? Ua, po e pas kam, si se pas kam shpi në Tiranë. Ku e ke këtë shpi në Tiranë, timi? E kam. Ku e ke? Po unë kam shpi në Tezës. O, Rolinga na vjen miku pa o pinga jedi modratare, do me thënë. Gjo këtu tani, do hym live, do të shfrytëzojmë TikTokun, do hym live që nga shikojnë gjithë atje për të blerë një shpi, modra, kujt, sepse nuk më deli nadi, ku ka blerë dhe ajo, manjolla, parukjeria, ka blerë dy shpi në Tiranë, nuk e di, modra. Modra, po të ishim reguluar të pakse. Hajde, jemi shumë mirë. Modra, je gati? Po gati. Do hym live, ha? Je gati? Të lute më, të duat vendosur, aty që dhe tha. Hajde, modra, ja, tani do hym live këtu me modrën time. Një, dy, tre, modra, gati. Ja, pra, jemi live me modrën time, jemi gati, ju lutem nga shkruani, sepse ne kemi vendosur që të blejmë një shpi në Tiranë. Ua, 7K, vajti, modra, direkt. E, Ziza! Qa kemi? Ore, ti, hëdë, se, ua, këta, qelbësim. Qa kemi, modra? Po se shikon që thot, sa e keni pazarin, thot, 500 euro e kemi, e i ka ne, ua! Ej, zoti, ma pori miri se këta atë mua betë ka në flasë, motra, i ri lalieri. O gjagjileri qa bërë. Si e, si e lalieri. Të lutem, lalieri nga të rego se ku mund të zgjejmë një shpit mirë në një zonë të mirë këtu në Tiranë. Qa thot? Ua! Tirana është bukur gjithandej, thot, ua! Po e dim e dim. O, Lalieri! Po ne dim që Tirana është bukur gjithandej, po vetëm gjysma Tiranës nuk ka ujë fare, dhe në i rikën e drita. Jam mundu shvitare. Për zotin, po... Hajde një pra Francë, rrrrra. Hajde. Komentoni. Ku do donit ju ta mernim në shtëpia? Se që do ta marrim në shtëpia, vetëm do vendosim për zonën. Qa thot kuj, Taniel? Djali bukur dhe i fort, 1, 2, 3. Kur thot kjo, Yzberi? Yzberi thot kjo, kurse... Toni Bossi thot në komunë shumë mirë, ua, motra, o Toni, o ju, po që se ke keshti komunën për zotin, o? Shumë bukur do ishte. O djali bukur dhe i fort, 1, 2, 3. Po që se ke keshti edhe Yzberi ishte shumë mirë. Qa Yzberi si thua me bëda aqe? Yzberi, shte këty kam hali, sa të je me sa të roj, o dhe astirin të me thali, o me bathore në të. Motra, po qarë kemi? Motra! Motra, se jemi live, jemi live! Jemi live! Jemi live, mi motra, po spontanoj. Motra, lirë, rria ty, se jemi shumë. Spontanisht, motra. Po si jek shumë, se nuk të marrë vesh, do me se. Ti nuk je aspër, në kopër zoologjik nuk je. Ej, zotë, shkoj, motra, komentoj ujku i uritur të rë. Thot ka mund një shpi, do t'ju mbaj unë, thot. Jo dhe jo. Pse me? Sepse, motra, përsa ju përketu i shërven në qofse do zgjidhja të rria me ndo njërin, do kisha ndenjtur vetë me ujku në të rriku. Ej, zotë, o ujku, ne vlerësojmë shumë o verdën tënde, faleminderit shumë, një yll i bukur, për faleminderit nuk e pranojmë. Qa thot, motra, berberi kamës? Berberi kamës thot, asat bukra janë ato pijama që keni veshur, a do vini që u qeth një herë, thot. O, berber, dhe gjo këtu, mua do më qethësh, po do më qethësh, kurse motrën time merja vetëm pak majrat. Ha, unë e shkreta. Mua si të më qethësh, si mos më qethësh, unë prape pa qethur duke. E vërtejtë është, e vërtejtë. Ua, motra, pronari shpis, user 1019. O, pronari qa bërë. Si e, mirë. Goca, se keni vetëm një javë, pëse përkërkoni shpi, do t'alini shpin ti me, thot. Ua, po që shkjo do t'alini, ne t'isht përkërkojmë, se sa t'aj qenë, sa t'isht vendosë. Unë edhe të martohem edhe në Angli të shkoj, unë shpin tënë do pronaru dhe vizitoj këshumë në gjesë drek darkë, a që kënaqër kam gëllur. Qa thot pronaru? Ha, thot që jemi në dark, thot. Është i mirë, motra, këta qerosët, motra, janë shumë zemër zmadhua. Janë, motra, janë që
që do t'ja vonojmë qeran edhe gjysmë lafi nuk do thotë, domethënë. Nuk e di. Ua motra. Ua vazhdojnë mesazhet, plasën të gjithë këtu. Ça thot ky tani? Çum pazari. Dëgjoni, mos u mundoni kot që të blini shtëpinë Tiranës, ka shkuar çmimet shumë lart. Këtë bjondën e kam fiksim, do ta mbaj unë. Wow. Të lutem, më shkruaj në do. Do vi që sot në da. Ku do shkosh ti me? Të shpia e këti shokut. Ku do shkosh të shpia e këti shokut? Mbyllë e lavin. Po do shkoj. Po planet që kishim bashk? Ua, po unë që parisha e vogël, a shme ndoja. Tani u rita, u fejova, kam jetën tila. Se jo zishtë të kemi? Do ikësh do me lesh mua këtu. Motra të gjokë, po ku ka shoqërisë? Kush të merë të futë në shpi të pat njërë faremi? Po të gjitha kanë mëndë të interesimi, motra. Po nuk gjenë të shpia nga lajdi. Dë gjohë, motrën këtu. Ajde dalim në teren, shkojmë në shpi më shpi edhe thrasim. Kush ka shpi për të ndërrua? Hajde, motra. Motra, po unë kam qefë të shkoj të aji. Jo, do dalim, motra. Po tua të shkoj të aji. Po si ka të shkoj të aji. Kjo pra ishte fustanella edhe për sonte. Dhe the me plot bindje që ishte festa më e bukur në këtë prag festash. Pa tjetër i nis, magjia e festave vjen akoma më bukur kur ka humor dhe muzik të mirë. Dhe këto mund të gjejmë gjdo të shtun në 20.35 në RTS1 në fustanella. I nis, do të nëndjekësh gjdo të shtun tine? Po pa tjetër, nuk disë këto. Bëj provë mos nëndjekësh. Do t'ju ndjek me shumë dashuri. Atëherë me shumë dashuri, mbyllim dhe ne këtë mbrëmje. Natën e mirë! Natën e